konsiston pretendimi i të huajve kur lexoj një histori shqiptare, kur lexoj një skenar shqiptar? Një ndër arsyet kryesore është kjo, që ne histori shqiptare, shumë shpesh, duke qenë se edhe si realitet, sado që jemi në Evropë, kemi të veçantit tona, nuk janë gjithmonë të kuptueshme për një arenë mbar botërore. Do të thotë që qoftë humori jon, qoftë drama jon, nuk është një, domethënë nuk kuptohet njësoj si në Shqipëri, si në Evropë, si në Amerikë Latine, si në Azi. Domethënë do gjithmonë një element ose një dorë e cila fillon edhe unifikon pak që të bëhet pak më e kuptueshme gjithë historia, që dhe mesazhi të vi pak më pak i sforcuar në Lidis, e njëta pyetje. Çfarë i sjellin historive shqiptare dhe nivelit artistik të skenarëve ton ky konsultim ose ky përgjim, si të thuash, ky këndvështrim i të huaj që i lexon këto histori. Dhe shtoj këtu një parantezë të vogël. Në filmat e të rinjve, prodhimet Universitetit të Artëve që pash këtë vit, shikoja një në krahasim me vitet e kaluara një frym më universale. Shikoja një, më thon, mund të them që kanë qenë prodhimet më të mira që kam parë në vite të dalin nga ky departament, nga departamenti i filmit dhe regjisë të televizionit. Megjithatë, të nisur dhe nga përvoja të tjera. Pra ku konsiston kjo prekja e të huajt? Çfarë duan ata nga të modifikojnë, të përshtasin historitë tona? E para, më thonë, kjo nuk është se është një rrugë që duhet ndiqet nga të gjithë, nuk është e detyrueshme, unë më thonë, mund të pëlqej ta bëj, po s'është e thënë që është detyrim dhe çdo kinaz duhet ta bëj. Ka shumë skenaristë që duan të shkruajnë vetë dhe nuk duan të shkojnë në po themi në zhvillim skenari, po duhet të kenë të drejtën për të aplikuar dhe përfituar, sepse ai mbase mund të ketë talentin e duhur, po themi që mos ketë nevojë, mund të jetë talentin që mund të jetë një mentor, po jo që të marri, po themi, le të themi mend ose dikush, që nuk është se detyrueshme, por për shumë të rinj, po themi që unë i ftoj edhe ata që marrin shkollën tani tek Akademi e Arteve Marubi, është shumë e nevojshme sepse thjesht ti edhe nuk është se je detyruar ti djosh ata. Siç janë zhvillimet e skenarit, po themi që kam qenë në Sarajevë. Ti ke disa mentor përpara dhe që të bëjnë një analizë të skenarit tënd edhe të bëjnë disa pyetje që ti mendon, do të mendosh me kokën tënde, nuk të thot si ta shkruash skenën. Si ta shkruash, po pyet mbi skenën dhe po. Taktika komuniste që megjithatë varet nga personi se si e merr këtë indikacion, ëh. Po, se mund ta marrësh copy paste. Pikërisht. Se do të thotë këtë dhe pikërisht bashkëngjitja e skriptdoktorit të duhur me autorin e duhur është problem më vete. Një nga gjërat kryesore që bën për shembull Cinelink në Sarajevo është pikërisht kjo, mbasi përzgjedh 12 projekte, mendon dhe reflekton gjatë mbi se kë script doktor të lidh me cilin autor. Është kjo është punë më vete që Cinelink tani më e bën edhe e bën mirë, sepse mund të ketë është shumë më thjesht të ketë përplasje. Autori ka është gojë i predispozuar ta mbrojë veprën e vet në çdo akt, skenë mbas skene dhe shpesh herë script doktorat bëjnë pyetje apo edhe sugjerojnë fshirje personazhesh apo ku diun zvoglime, minimizime të skenë, që e bën një çik. Autori, po, autori nuk e priste, atë mendon. Autori nuk e prit fare, prandaj është punë më vete të gjesh script doktorin, mentorin e duhur.